إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا مرشد له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد Allahun e falëndëroj për ti, falë dhe ndim kërkoj, dëshmaj se nuk i takon adhonimi askujt me drejt përvec Allah dhe se Muhammed e shërob dhe i dërguar i ti, patja dhe më shirë Allah që është mbi te, mbi familjen e ti, mbi shokët e ti, dhe mbi të gjithë ata që i përcjellin me të mira deri ditën e kiametit. Ai cili dëshiron që ta përmirëson zemrën e ti, dhe të jetë stabil në fen e ti, patja të rdu që ta shfrizuit gjdo shans, gjdo mundësi e cila i jepet në jetën e ti. Normalisht që ne në jetën tonë kemi shumë mundësi dhe shumë shanse. Allah Azza wa Jall na jep shumë hapësirë që ne të përmirësojmë dhe që të ndryshojmë. E nëse ti mundohesh që çdo mundësi ta shfrytëzosh edhe të investosh në të, me lenin Allah Azza wa Jall ajo do të jetë në favorin tënd. Pejgamberi Allah Azza wa Jall një prej metodave, mënyrave në edukimin e tyre e përdorte edhe edukatën që njihet edukata me ndodhi apo me raste. Qëllimi është që kur ndodhe një ndodhi apo një rast i cili vjen papritur, befës, ndodh në përditshmërinë tënde, apo në jetën tënde, këto raste pejgamberi Allahu Azza wa Jall i shfrytëzonte në maksimum që ti edukon shokët e ti. Zakonisht, këto raste janë që ndikojnë në gëzimin apo pikëllimin e dikujt, apo shpesher bie shkak që dikujt të i qartësohet një realitet që do të ndikojë në ndjenjat e ti dhe përmirësimin e ti dhe në këshillimin e ti. Zatën, kjo është edhe një prej metodave që Allah Azza wa Jall e ka përdorë në Kur'an dhe Kur'ani ka qenë, ose themi një prej metodave që ka qenë shkak për zbritjen e Kur'ani pjesërisht dhe jo tërsisht pejgamberit Allahut si që dihet në histori islame. Do thot, Kur'ani ne dimi gjithë që ka zbritën komplet natën e kadrit, mirë po ka zbrit në qilin e parë, në Bejtul Izzah. E pastaj Allah Azza wa Jall për 23 vite ja ka zbrit pejgamberit Allahut gradualisht, sipas ndodhive dhe rasteve që kanë qenë, që kanë ndodhur në atë periudhë. Kjo për shkak se ti përforcohet zemra pejgamberit Allahut Azza wa Jall. Jo besimtarët, kur e shihni që pejgamberi Allahut po i zbret Kur'anin pjesërisht e jo tërësisht, ata i pyetën dhe thanë, po të kishte qenë ky Kur'an i vërtet, ai kishte për me zbrit krejtësisht e jo pjesërisht. E Allah i përgënjështroj dhe tha në librin e ti, wa kale ledhine keferu, leula nuzile hadhe l'Kur'anu gjumleten wahide. Ata që nuk besonin, thonin se pse Kur'ani nuk pozbret krejtësisht, Allah pastaj e qartësoj urësin. Allah u tha, këdhali ke li nuthebbit e bihi fuatik, që ne ty ta përforcojmë zemrën e Muhammed. E kur ndodhin kësi ndodhi, zakonisht njeriut i përforco zemrë ati. Dhe i forcon edhe këmët e ti në fejnë Allahut Azza wa Jall. Keni pa shumë raste kur ndodh një ndodhi, dhe ti merë mësim prej asaj ndodhije. Qka ndodh e ti? Normalisht që shtot imani. E shef një ndeshje cila ka ndodh, dhe e shef mrekulli nuk ka vdek askush. Qka thu, subhanallah. Si të ndodhi kjo, si ka mundësi? Normalisht që palenë Allah, s'ka mundësi. Ka një njeri cili bie prej katit pare dhe bie dhe vdes. Ka njëri cili bie prej katit 5, nuk vdes. Caktimi Allahu Azza wa Jall. Mirë po, kjo çka ndodh te ti? Kjo ta shton imanin. E pejgamberi Allahu këtë rast i ka shfrytzuar në edukimin e shokëve të tij. Edhe ti kur e shef dikën që ka ndodhur një ndodhi e tillë, dhe dikush çuditet, mahnitet, por nuk është i ka për shembull për fe. Çka ndodh ti e këshillon më njëherë? E këshilla jote në atë moment ndikon më shumë. E Kurani ka zbritur në këtë formë. Gradualisht që t'ia përforcoj zemrën Muhammedit sasem dhe të bindën edhe sahabët që me të vërtet Kurani është mrekulli. Ajo që thu që ka zbrit krejtësisht është e vërtet, mirë po ka zbrit në qiellin e parë si thotë Ibn Abbasi, ka zbrit në natën e katërt në qiellin që quhet Bejtul Izzah, e pastaj ka zbrit pejgamberi Allahut gradualisht për 23 vite. Raste kemi shumë Kur'an. Lufta e Bedrit, lufta e Uhudit, lufta e Tebukut, e kemi rastin e shpifjes ndaj Aishës radhiyallahu anha. E kemi pastaj çështjen e hipokritëve munafikëve që Allahu Azza wa Jall përmendin Kur'an. E shumë gjëra tjera, edhe normalisht në historinë e pejgamberit Allahut, e pejgamberi Allahut i përdorte këto. I përdorte që ti edukon, ti këshillon dhe ti mëson gjithë sahabët dhe kjo normalisht vlen edhe për neve. Normalisht në mesin e tyre si këshillues më i mirë. Dhe ajo që neve na kujton shumë gjëra është vdekja.
nuk ka këshilluës si vdekja, nuk ka këshilluës më të mirë. Keni shumë të vdekur, ka ndonë jetën tona, kanë vdekë prindi, nona, gruaja, fëmija, të afrëmi tonë, dashmi tonë i kemi varros, e kjo ka qenë këshilla jonë më mirë. Ka pas njerëzit që e kanë braktis një gjuna shoku i vdekjes, ka pas njerëzit që nuk kanë qenë të uzumë, pa Allah Zotjeli ka uzumë, në përmet një ndodhije, në përmet se i vdekjes. E normalisht që si këshilluës më mirë, si që ka cekë edhe vetë për Amiri Allah të Zotjeli, kefa bil moti wa idhen, se mjafton vdekja sa këshilluës i mirë që është. E për neve, kur ndodhë një vdekje, na kujton shumë gjera. E keni po momentin e por naftofit dunjoja. Pse se e disë edhe ti kemi ndrujet, s'ki ku me hikë, ku do shko, sa do mbulohu ndërto fortifikatat në, s'ka mundësi me hikë. Me leku i vdekjes vjen të ti, mos u mërzit para. Për këtë arsye, a ki me vdekë, ki me vdekë. A keni po njërzit ka prej atyre që frikson, thonë, po ka me vdekë, po ki me vdekë, me shka po tutësh. Ama ki me vdekë, mos u mërzit, a i ka ikë duke vdekjes, jo, sa do me jetu 1.000 vite, 2.000 vite, ti ki me ndru jetë. Ama, ajo shka tut me të brengos është, si ke për midol për para Allah të suqelë. Kjo është shumë rëndësi. E kjo në të brengose. Kjo është breng, tamam. Që unë e si do t'i dalë për para Allah, a do t'i dalë fëtyrë bardhë, apo do t'i dalë me gjunohet të istërëmbushur, me mëkate, edhe me gjitha të mos respektime ligjeve të Allah. E neve çfarë na këshillon vdekja në kësi raste? Vdekja normalisht çështjen e parë që neve na këshillon, na tregon madhështinë Allahut, fuqinë Allahut. Shiko Allahu të ka dhënë jetë. Ke qenë në barkun kone nënës tënde për 9 muaj. Ke lind i pafuqishëm, i dopt, Allahut ka dhënë fuqi. Të ka dhënë mundësi, të ka dhënë kuvet. Pastaj ka pleqëria je dopsuje kthej njëjtë sikur se me qenë në kohën e fëmijërisë. Pastaj Allahu ta ka marrë shpirtin. Dhe Allahu pastaj të ringjall. E Allahu thotë subha lillahi ma fis samawati wal ard wa huwa al-azizul hakim. Thot Allahun e lartëson, e lartësoj me adhurim. Çka ka në qiell dhe në tokë? Allahun e lartëson çdo krijesë e tij. Edhe pse ne nuk e shohmi, Allahun e lartëson. Allahu nuk ka nevojë për neve. Thot Allahu huwa khuliqa al-insanu dha'ifa. Njeri është i krijuar i dopt, i pafuqishëm. E ti tash kur e di që i dopt, atëherë si ka mundësi ti me qenë me një madhë dhe mi dal mu mbur për para dikujt edhe me thonë që unë edhe unë. E mos flasim me qenë shumë trim, mos me falë namazin. E kur ti dalish Allahu për para shaki për mi thonë. Për është trimi e madhe shumë. Ti si insan i dopt edhe nesër me kalzu, pa unë e se fali. Që se falë, zdu me falë. A, di shka do thotë kjo për ti? Ti do thotë që ti do mu shfaq trim para kujt, para Allahu të suqel. Që ti jas kushi. Allahu vetëm që thotë bëhë dhe bësh, Allahu thotë shkatrosh, shkatrosh. E thotë Allahu se bëha lillahi ma fis se ma vati ma fil ardh. Allahu në lartëson gjdo sen shakon e qidhe në tokë. Vë hu l'azizul hakim dhe Allahu është i gjithë fuqishmi i urti. Lehu mulku se ma vati vë lardh. Allahu t'i takon pushteti i tokës dhe i qilit. Thotë juhji vë jumit. Allahu e jep jetën dhe Allahu ta mer jetën. Allahu jep jetë dhe Allahu ta mer jetën. Vë hu ala kulli shenë kadir dhe Allahu është i plot fuqishmi për çdo gjë. Thot Allahu el awwalu wel akhir, Allah është i pari që nuk ka fillim dhe i fundi që nuk ka mbarim. Wadh dhahiru wal bathin i larti i afërmi, wa huwa bi kulli shay'in alim. Allah është i gjithdijshmi për çdo që ndodh. Nëse kupton vetëm se kët, ke për me ditë se çfarë madhështie dhe sa i fuqishëm që është Allahu subhanahu wa taala. Dhe ti se sa i dobët që je, e vdekja ta mundson këtë gjë. Pse se hajde ndalet ti me vdekje kush. A mund të shmendol? A mundesh me shku mi thon dikujt, hajde ti mos vdes. Meri keq shkencëtarët e dunjos, mbledhi tu boj me një vend. Le të mundohen që dikën ta kthejnë prej vdekjes. Ata thon e kemi kthy prej vdekje, po ka qenë vdekje klinike. Ai nuk ka qenë caktim për me ndodh për me vdek, se me pas vdek, po krejt mjekët e dunjos mund ngrit në kom nuk kanë mundësi për me kthy. Kjo ta bën me di se sa i fuqishëm që është Allahu. Do s'ka mundësi që ndryshohet caktimi i Allahut. E kjo ta shton imanin normalisht kush ndikon, kush këshillon. Vdekja, kur ti atë kujton. Vdekja në kujton poshtu. Vdekja në kujton një qështë shumë e rëndësi, që zemra jote mos lidhët me dikën tjetër përveç Allah të zëvqel. E keni pa disa që i lidhën zemrat për krijesat? Pa to krijesa vdesin me lejnë Allah. Kanë përmendrujet pa tjetër. E kur vdesin ti mbetesh vetë. Ajë cële ka lidhë zemrën për krijesën ka dështu, ajë cële ka lidhë zemrën për Allahun, ashtë ngrit dhe Allah e ka bo krenar. E kur e kupton ti që krijesat vdesin dhe Allahu mbetet i gjallë i përjetshëm,
i cili nuk vdes kur, atëherë zemrën tënde për kanë lidh për Allahun Azza wa Jall. A na shkoi Ramazani? Apo ka njerëz që e kanë adhuruar Ramazanin. E kanë adhuruar për shkak se vetëm një muaj bën ibadet Allahut. Një muaj, 19 muaj qer, sikur se me pos zot qetër. Ramazani e ka një zot që e ka emrin Allah, e qert muaj kanë zota qer Allahu na rujt. Kështu i bie. E te muslimoni nuk ekziston kjo. Për këtë arsye Abu Bekri kur u ngrit momentin që ndroi jetë pejgamberi Allahu Azza wa Jall, çfarë ju tha? O ju njerëz, kush e ka adhuruar Muhammedin leta din që Muhamedi ka ndroi jetë. Kush e ka ditë që është pejgamberi Allahut? Leta din që ai është njeri. Ai i cili adhurohet dhe nuk vdes dhe është i përjetshëm është Allahu Azza wa Jall. E njëjta është edhe me Ramazanin. Ku ka njerëz që fatkeqësisht vetëm Ramazani janë musliman. Jashtë Ramazanit e harrojnë Allahun Azza wa Jall. E ai i cili e ka lidhë zemrën për Allahun e di që Allahu adhurohet 12 muaj deri në vdekjen e tij. E zemra duhet që të lidhet për Allahun jo për krijesat. E pejgamberi Allahut në një prej lutjeve që e bënte mëngjes dhe mbrëmje, dhe ishte porosia e tij që ta bëjmë, ishte ya hayyu ya qayyum bi rahmetik estaghith, o ti i gjallë i përjetshëm, me mëshirën tënde kërkoj ndihmën tënde. Asli shani, o Zot, ma përmirëso krejtësisht çështën time. Wala takilni li nafsi tarfat ayn, dhe mos më lër të mbështetem vetes asnjë përpolitje syritim, po mëso më të të mbështetem plotësisht ju, Zot. E ai i cili është mbështet Allahu Azza wa Jall, ai e di Allahun Azza wa Jall. E si ka mundësi që ti e di që Allahu është i fuqishëm dhe i gjithdijshëm dhe i plot fuqishëm dhe i madhërisëm? Edhe në fundam kuton del edhe tregosh me një madh, edhe tregon burni, tregon trimni ku s'duhet. E kjo është normalisht është naivitet shumë i madh dhe ignorancë e pakufishëm. Po ashtu vdekja neve na këshillon me mirësinë e Allahut që e ka për evliat Allah dhe njerëzit e mirë. Shikoni, ka njerëzit të cilët bëjnë vepra të mira, por nuk shfaqen. Nuk i shfaq, ka njerëzit të cilët me nxit presin ta shfaqin një vepër. Me nxit, e bën një vepër, me një herë kallzon. Kam fol namaz natë, e kam bë këtë, e kam dhënë sadaka, dhe un kam agjëru, dhe un kam ndërtu, dhe un kam bë, dhe kam bë mirë, më për kani ki bë. Ai ki bë për mua, për ty, i ki bë për veti, por uje. Sepse e ka nevojë. E shikoj është një dallim shumë i madh mes tyre njerëzve dhe disave që punojnë, veprojnë, por nuk i shfaqin veprat. Allahu Azza wa Jall këtyre personave u shfaq veprat, pa mos i shfaq kë. E Allahu ngrit namin atyre dhe famën atyre. E këta persona zakonisht dallohen në krahasim me qert. Se këta persona nuk folin, veprojnë, po Allahu shfaq veprat. E njerëzit e duan atë person. Prandaj kur kaloi një xhenoze pranë pejgamberit Allahu dhe njerëzit folën mirë, pejgamberi Allahu tha veçepet. I obligua ati. Pastaj kaloi një xhenoze qetër. Njerëzit folën keq për ta. Tha pejgamberi Allahut, edhe për këtë tha obligua. E Omeri e pyet. I tha ja Rasulullah. Herën e parë thave kështu dhe herën e dytë thave kështu, çka është puna? Tha për të parin që folu ju. Që thotë që është njëri mirë dhe ka punu mirë dhe mirë, i obligua ati xheneti Allahut. Kurse për atë dytin që folët keq ju për ta, ati i obligua zjarmin xhenimit. Dhe ju jeni dëshmitarët e Allahut në tokë. Që ju dëshmoni për personin se çka ka punuaj. E nëse ti i ban ato vepra, normalisht mos e mërzit ti për shfaqin e tyre. Ti mërzit ose Allahu ta ka pranuar jo. Kjo është më rëndësi. A di çka do thot ti mi dhon gjitha ato pare, edhe në fund, shkoj mundi jo të poshtë. Për shkak i bo, për mu duk i njohur, po merin i media, leti i gjizojnë gjithë ditën edhe këtë njofin. Këtë du njoja. Sa në problem? Shumë thjesht. Ama mos i prish veprat e tua të mira se shumë janë transishme për ty. Vdekja na kujton poshtë dhe na mëson dhe na këshillon që mos i kundërshtojmë urdhat e Allahut. Dhe mos ta kundërshtojmë urdhin e pejgamberit të Allahut. Dhe ta kuptojmë realitetin e fesë dhe besimit drejt. Dhe ta kuptojmë që nuk ne prej besimit tonë është që për askënd mos të garantojmë xhenet apo xhenem. Për shkak se ne nuk e dimi se kush janë xhenet dhe kush nuk janë xhenem, përveç se atyre që neve Allahu na ka mësuar me emër dhe me mbiemër, ne dimi në përgjithësi kush janë xhenet dhe në përgjithësi kush janë xhenem, po me emër dhe mbiemër, emër të veçantë, ne nuk mundemi me thonë për asken se kjo është xhenetli apo xhenemli, po nëse ka qenë i mirë, shpresojmë për të mirësi, nëse ka qenë i keq, kemi frikë se Allahu do ta ndëshkon atë. E duhet me pas shumë kujdes. E vdekja na mëson këtë realitet. Vdekja po ashtu na shkurton shpresën dunjo. Na shton asketizmin për ahiret. Keni pa po njerëz që sa shpresa gjata kanë?
Ti mi mor, mi dëgju ata, ti me ndonë se atë shumë kanë përmjetu nimi vite, se s'ka mundësi për mi kryt gjitha ato plane që i ka njëtën e ti. E kam plën katë, e kam plën këtë, e kam plën të abaj një shpi fëmijës, që abaj nipit, stër nipit, ti lo pasuri, po ti baba të kalon pasuri, s'të kalon. Po kusht të dha? Po ta ka dhonë Allahu. Kam punu, po mirë, ama Allahu ta ka që sebeb. Ama Allahu ta ka dhonë. E po mirë, tja po mendonë që edhe fëmijët e tu dhe nipot e tu kanë me metë pa pare. Jo me mësë mërzit për atë, se edhe ta kanë me pa, sigur se ti. Ndoshtë edhe ma shumë, ndoshtë edhe ma pak. Ama ti mërzitu se shaki për me morë me veti, kjo është përëndësi. Se të kishte pos mundësi që ti shinkon do bishme kreta do konte shka i kim bong. Me ti shtin varë, ti kishme shtin varë kështë e morë me veti. Sa problem, po nuk mundet. Ajo shka pranohet, janë lëmoshet e tua, janë bamjesit e tua. Pra ndaj të Aisha kur erdhi për amene Allah, tha qëfar kam bet, pre asaj dere, tha jarë, shu Allah, kam bet, tha kam bet shpatulla. Tha kret ka shku, tha jo, jo, ishe. Tha kret kam bet përve shpatullës. Kret është sadako, po shpatulla cila kam bet që ta ha, ajo nuk logajtet si sadako. Për shak se ka non, e do thot atë shka e jep, me lejnë Allah, ajo mbetet me ty do të vije. E ha që nuk e jep, do të gëzohen të rashikim të artë e tu. Momentin e parë shka shtin tokë, ata që flitë madhën janë ata, që tje u kilon kontot të mbushëra, kerin po, shpijen po, ketë mira, di kanë mosu mërzit, ata pas te e të shfrizojnë, tje ki dërmu vetën të punu, 24 orë, për Allahin s'ka shkun me në kur, njëse ishde me bo, njësa da ka me dhonë, edhe në fund, shaki bo, në fund, të ilon të rashikim të artëve. Lejo, nuk ashtë problem. A më shaki me mërë me vetje, kjo është qështë qëtër që ti vetë e shef në varrin tanë. Vdekjet, ajo shka në mësona është që duhet që të rrimi me njerëzit mirë, me njerëzit hajdit, njerëzit devoshim. Shikone, shoku i mirë është krahit për në gjenet. Shoku i mirë, kur ti gabon, ajtë mëson. Kur ti biesh në gjuna, ajtë këshilon. Shoku i mirë drejton. Shoku i mirë është krahit. Shoku i mirë nuk traton. Shoku i mirë nuk të le vetë. Momentet më të vështira ajo është çdo herë me ty. Edhe momentin e vdekjes tënde ti kur ndron jetë, ajo është i pari në saf. E keni pa të nasë një numër që ndron jetë, shokët e tij që ndron jashtë. Kjo tregon çfarë njeriu ka qenë. Dhe çfarë shok ka pas? Që s'ka mundësi ti mi pas shokët e mirë mos marr metaforë xhenozën. Ata janë të part me ty, ata kujdesen pas teje për familjen tënde. Dhe ata nuk i shkopusin lidhjet e tua, dashnia jote që ka qenë me ta mbetet ende. Ata bëjnë doa për ty, jopi sa da ka për ty. Gjithat mirat i bëjnë për ty. Ama e keni po kur shokti i ka për jashtë. E haj, është gjenoze, dije që nuk ka qenë njëri i mirë. Sepse njëri u vlerësohet si pas shokve që i ka pas. Nëse tanë ditën ka një në kafe dhe ka pi, kam i pas një të shok. Nëse ka qenë pre atyre që i ka pas të hajrit, kam prezentu në për me zhlise, të hajrit kanë qenë namazfarës, kanë qenë njërësi që e kanë doshë dinin alon, ata vinë të partë të foli gjenozen. Sepse ata bëjnë doa për ty. E andaj zjedhi shokët e tu, prej tash për momentin e vdekjes tënde, kush me ta fol ty gjenozën? Se ata janë shumë sinqert. Kur shoku e do shokun, a shumë i sinqert në luqet e ti. Po ashtu vdekja në akshullon në lamëson, që njeri duhet që t'i largohet gjërave të kota, polemikave, debateve, zënkave, mos marveshjeve, për shak se nuk ja vlenë. E jonë është që ne të mundojmë t'i përfitojmë zemra deri në maksimum, me që dhejmë që t'afrojmë njëri me qëtin. Ta duam, sepse pas vdekjes mbeten kujtimet, e ato hidrimet, e ato gjërat e ithta me lejnë Allah të i kalon, po kujtimet e mira në besen, e lusë Allah që t'na bëmë për e tyre, vë kullu kohë liadha, vë astagfirullah e lijë, vë lekom, vë alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin, vë salatu vë salam, ala shërfin lëmbijai vë lëmërselina, vë batë. Ajo qëtër vdekja që na këshidhon dhe na mëson dhe na kujton është falja njërzve. Shikonet, vdekurit kanë nevoj shumë për faljen tonë. Dhe kemi shumë nevoj ne për faljen e tyre. Ata kanë vdek, nuk kanë mundësi mo që të këthejnë të na thonjë në bën halal. Mirë po, ditën e kiametit kër të dalmi për Allahot, ata kërkojnë hak. E nëse na kanë bot dëmë, zulum, atëre letja o faljim atyre. Allah zë gjërë thotë, فمن عفا واصلح فاجره على الله اي تيلي فال ده بايتون شpërblimi takon Allahut. Allahu e shpërblen. E ti a mendon që Allahu e ka lidhë shpërblimin e ti vetëm se për kot? Jo. Allahu me këtë ta ka bën me di se sa e rëndësishme që është falja dhe përmirësimi dhe pajtimi. E ata që pajtohen dhe përmirësohen dhe ndryshohen me lejnë Allahut, Allahu do të shpërblet. E i vdekurit shumë ka nevojë për neve. Dhe ne kemi shumë nevojë për ata ditën e kiametit që i kemi bën zullum. Qaj më ka vdek, mos ka pos mundësi që me ty takot, po ditën e kiametit do takum. E kjo është më e rëndë. Vdekja në kujton,
se ne duqet i përmirësojmë dhe t'i pastrojmë zemrat e tona dhe gjoksjet e tona kundaj familjarëve tan, shokëve tan dhe në përgjithësi akrabave tan. Ta ruajmë gjuhën tonë, ta përmbajmë, mos ja sinojmë askujt nderin edhe mos ja prekim dikujt gjakun e moralin e tij. Për shkak se këto janë gjëra të cilat janë shenjta. E kur prek diçka që është shenjta, atëherë dihet që dënimi është i rëm. E neve vdekja na kujton gjitha këto, që të përmirësojmë, të pajtojmë me gjitha ata që nuk i kemi raportet e mira familjet e tona, edhe të akrabat e tona, edhe të dëshërmit e tona. Vdekja po është na kujton që ne të harrojmë të kaluarën e keqe, unë e përmenda marë, edhe të kujtojmë ato kujtimet e mira. Keni po, ka njeri shojnë, disa i shojnë vdekurit, apo, njeri ka vdekë. Ama gjuha e ti nuk ndalet duke i prek, duke acenu, derin duke qenë edhe vdekur. Dhe gjonë në qëfar thot pejgamberi Allah për këtë rast, thot pejgamberi së selam, thot la të subbole muat, mos i shani të vdekurit, fe inëhum kad avdo ila ma kad demu, sepse ata e kanë marë atë që e kanë meritu, mos i shani ata. Plus asaj, ka mundësi kër e shani të vdekurin të lëndot i gjalli, të jashon shemull babën, jashon nonën, i kanë ru jetë, ati gjallin e ki prezent. Po të atë shkon me jasë i lëndot, normali që i lëndot. E prandaj pejgamberi Allah të zogjel tha, mos i shani të vdekurit tonë, thot e kështu të i lëndoni të gjallë tonë. E pasaj bëhet musibeti, bëhet dhe thot problemi. E hajtë cili kanë ru jetë, mbaj ato kujtimet mira që i ki pas me te me lena Allahot. Harroj ato problemet ato që i ke pas me ta. Moj kujtimet e mira dhe bandua e mos e shaj edhe mos e fëndo. Po është të vdekja na kujton që dashuria e vërtet nuk përfundon me ndarjen e trupave. Me vdekje nuk përfundon. Dashnije e vërtet. Ashtë ajo dashnije cila mbetet në zemra pambarsisht se ti ndron jet apo largot trupi për i trupit. Do thot që takimet e shpeshta nuk janë aluduës kryesor që personi e do personin, jo. Se ka mundësi dikush ka ndrujet, po dashnijat ka mbet zemër, edhe ty edhe ati. Do t'i shpreson gjenet, me ati inshallah edhe në gjenet takosh. E këta janë ata që janë dash për një me. E këta janë ata që normalisht zemrat të tyre kanë qenë të lidhura. E keni po të na kur të vdes dikush, e keni po qëfar të qajturit bëjt. E keni po, qanë si kurse kur më nuk e takon, vajton, zi e mazi. Kjo të regon që ata njerëzi nuk e kuptojnë realitetin e jetës, dhe ata nuk e kanë qartë realitetin e fesë, se feja këtë qëshja e ndalon, neve na vdesin ta formi tonë, ama shpresojmë ti ta këmë gjenetin Allahut. Kjo do thot që njeri kur vdes, edhe kur largoh prej te, ti mos me dosh jo, kjo të regon që ti dush për me dosh, sepse nëse ka qene sinqerta e dashuri nuk përfundon, kur as njëherë, përfundon dashuria e interesit po, dashuria e dunjos po, dashuria e cila ka qenë bazuar mbi diçka që nuk ka qenë lidhur për Allahun, po. Momentin e parë që ti largosh, edhe ai largohet, përfundoi çdo çështje. Kjo nuk është dashni. Kjo nuk është miqësi, nuk është dosllok. Dosllok është më kon dos, nuk është e lehtë, është e rëndë. Dush me pasën bajgë zemër të madhe. E për këtë arsye vdekja ta kujton kët. Vdekja poshtë neve na kujton që personi i cili ka ambicet më dha nuk ndalet edhe pas vdekjes ati. Keni pa njërësit të cilët synimin e kanë vepra, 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 vepra dhe thot, unë e synoj që të punoj pas vdekjes ime, qka banaj? Aja është në varë, aja punon diçka qëtër. Aja është në varë, po veprat e ti folin. Dhe veprat e ti veprojnë, aja ka punu që kur vdese, ti shkojnë pas vdekjes ati. Sadakat, lëmoshet e vazhdushme, vakëfët, punë të mira që i ka po, ato i mbesin ati me lena lot. Ato i mbeten. Dhe shkojnë me te, ky punon edhe pas vdekjes së tij. Plus asoj, ki ka dhe fëmi, që e ka eduku, që e ka mësu, dhe fëmi së tij ka thonë që unë po t'lo, ama ti kuptoje se pas vdekjes ime, ajo që mu më shkon, është duaja, është sadakaja, e janë veprat e mira, ti mund është 100 qilime mi bo, e 100 milion me vlut, ama nuk bëjnë dobi ato, për shak sa i cili përfiton është dikush qeter, i gjallë, ama jone. Ama shka përfitoj si vdekur? Doja jote, istikfar jote, për këtë arsye mu më ngritën gradat, dhe më rritën gjenetin Allot, nëse ti ban istikfar për mu. E fëmija i mirë, ban doa me lena Allot. E ky ka punu, ka investu, që në tardhëmën e ti të punoj që ti tjilë. Dhe po ështu, vdekja neve në kujton, në kujton po ështu, që ata që në kanë betë, dhe jemi gjallë me ta prej dashërëve tonë, akrabove tonë, familjarëve tonë, të i duam të i respektojmë, të adhima të i revlerën. Sepse me vdekje në tyra atyre s'kemi mundësi për mja shprej ato fjalë. E andaj, qemi drejtë, sinqertë,
na atë që e kemi në zemrat tona, kundrejt familjarëve tonë, prindërve tonë, fëmijëve tonë, shokëve tonë, kemi drejt. Allah thot el akhilla, yawma idhin ba'duhum li ba'din aduun illa al muttaqin. Thot atë ditë do të qenë shok në dunjo që kanë qenë parë miq ditën e kiametit, përveç atyre që kanë qenë të devotshëm, që kanë pas dashninë për Allah. E ata bashkohen ditën e kiametit dhe qëndron njëri pranë qetrit në përkulltuçe, i kujtojnë momentet e dunjos se si janë kënaqë dhe si kanë qenë të lumtur atje. E kështu duhet që e lutë Allahun që këto mësime që ndobishme për mua fillimisht e pasaj për juve, dhe e lutë Allahun që vdekjat tona që ne i shohim me sytë tanë, sepse edhe ne do ta përjetojmë një ditë prej ditëve, patjetër, që në këshilluesi më i mirë për neve, që të ndryshojmë, të përmirësojmë dhe kemi më të mirë rrugtimin tonë për tek Allahu Zotë. Elus Allah që të mëshiron, dhe elus Allah që të na përmirëson, elus Allah që vdekurit tonë Allahu të mëshiron, dhe elus Allah që neve Allahu të na forcon dhe të na mëson që fund apo fundi jon qet si musliman dhe t'ia dorëzojmë amanetin Allahut vetëm se si musliman. Wa qul qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimus salat. Allah.